Të votuese për çdo qendër votimi dhe pikërisht për këtë arsye numri votuese tani s'është sekret organizativ, numri votuese përthyet përkundrejt njerëzve simpatizant Partisë Socialiste, antar Partisë Socialiste e tjerë me radhë që bëjnë punë politike, bëjnë punë partie. Do ta bëjnë këtë gjë. Do vazhdojnë ta bëjnë. Të thotë çfarë të dojë, cili dojë e tjerë me radhë, do vazhdojnë ta bëjnë. Por me këtë strukturë që themi, nuk kanë lidhje fare. E dini sa veta janë ata? Të lutem, mundi, të lutem. Mundi, të lutem. Kur të shkruhet në ligj? Kur të shkruhet në ligj? Kur të shkruhet në ligj, mundi? Të lutem. O mundi, të lutem, o mundi, të lutem. Unë nuk angazhoj. O mundi, mundi, të lutem, mundi, të lutem. Tani, të lutem. Zoti Spau, Zoti Spau. O mundi. O zonja Dhima, të lutem, ta mbaroj. Mund do më lësh të flas. Do më lësh të flas, lutem. Merrni ju fjalën më pas. Po mundi, po merrni ju fjalën më pas, më ta mbaroj unë. Pra po flas edhe një herë tjetër për strukturën partie. Unë nuk e di se kam bërë dot, nuk e bëra dot 2 vite e gjysëm të gjeja se sa antar Partisë Demokratike punonin kryeministri. Dhe bënin punë partie sa po mbaron të orari punës. Tani më vjen keq. Në qoftë se ligji lejon gjithkënd që njëtën e ti të bëjë qarë dojë për te orare zyrtarë tani, nuk mund të vim këtu të themi vut në lëvizje gjithë administratën publike. Se do të them troqë, falë, do të them, o mundi, do të them troqë, nga analiza që unë bëjë, për ju them unë që më shumë se gjysma administratës publike s'ka votu fare për Partinë Socialistë. Fare, zero. Në nivel qëndrojë, nivel vendorë po të doni. Po thashë edhe njërë tjetër, po flasim për agjensin dhe kjo gjë nuk ka lidhje me agjensin fare. Ati e ka gjithsej 50 veta, që Tarzani me qenë nuk bën dot patronazhist e të mbulojnë gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë. Nuk ka asnjë lloj sensi, asnjë lloj gjë. Nuk ndodh kjo. Dhe Dylusha shumë çlironi nga kjo pjesë, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje fare me këtë gjë. A, po. Tani, nga pikpamja e këti komisioni, për cikin folja dhe pak më herë, pra Komisionet e Ekonomisë dhe Financa, ajo që mua më shqetson nërë si përdorim në këto paratë publike, që caktojmë këtu, i caktojmë bugjetë e shtetit tjerë mëra. I përdorim për të vënë funksionim institucionet e shtetit, të funksionojnë në linjë vertikale, horizontale, si të doni, që nga ministri dhe nga agjencia më fundit, dhe me qa qëllimi, vjen në lëvizje. Se ta shi kam dëshmitarë, edhe zotin Shalc, edhe zonjën ministre edhe të tjerë. 2 vjet e gjysëm, kjo gjë nuk kam mjaftuar. Është kështu? Nuk kam mjaftuar. Ajo agjenci që ishte atje. Dhe dini pse nuk kam mjaftuar? Sepse fillon këtu më, fillon këtu. Fillon këtu. Në qoftë se ministri, në qoftë se zvëndës ministri, në qoftë se struktura administrative asaj ministrie, në qoftë se agjencit, nuk e fillojnë ditën e punës duke patur këtu në mendje shërbimin për kundrejt qytetarit, nuk ndodh kjo. Aty është zonja. Sa herë kemi vajtur nën për ministri dhe nuk kemi gjetur tash se nxjerr në një sekret madh. Ministra në punë. Ministra në punë. Është kështu. Kemi shkuar për të kërkuar. Po të lutem o mundi, a ka mundësi ta mbarojmë më burr? A ka mundësi ta mbarojmë? Ore kemi vajtur. Kemi vajtur, më falë, kemi shkuar për të kontroluar atë që tha zoti Shalci, marrjen e përgjigjes, institucion me institucion, jo institucion me qytetar, po marrjen e përgjigjes, institucion me institucion dhe u detyruan të vendosin tabela për të kontroluar pikërisht fluksin e ankesave dhe përgjigjeve që jepesh. Tabela, atje, ku gjithë se cili vije para tabela dhe thuje pse s'ka marrë përgjigje. Pra thelbi, nuk është funksionimi i kësaj agjencie. Thelbi është funksionimi i institucioneve. Është funksionimi i institucioneve. Dhe ma lejoni t'ja u them zonja ministra. Kemi hyrë në vitin e 9. Do vi 10, 11, 12. Që ne të kemi vështërsi në funksionimin e institucioneve dhe për këtë arsye pastaj të ndërtojmë instrumenta që të vënë lëvizje institucionet, mund duket para e shpenzuar kot. Që t'jemi qartë. Në qoftë se nuk bëjmë dot institucionet për të funksionuar, të hapin kraun qitë gjithë, pa përjashtim, nga i pare të ki fundit. Në qoftë se ka agjensi, që nuk i përgjigjen qytetarit për 1001 arsye, dhe ku një prej arsyeve është korrupsioni,
në hipoteka, në tatime, në inspektime, e ku doni ju, tapin kraun ti në të largohen. Edhe ligji për statusin e punës së civili ka të përcaktuara shumë qartë rastet, por mungon vullneti për të ndjekur gjithë logjikën e ligjit për shërbimin civil, për të larguar nga detyra atë që nuk shërben, atë që dështon institucionin, atë që e bën institucionin mos funksionoj, atë që e korrupton institucionin për nevojat veta. Është shumë e rëndësishme kjo gjë. Shumë e rëndësishme kjo gjë. Institucionet vjen lëvizje. Dhe kur flasë për institucionet, s'kam parasysh vetëm titularin, po nga i pari dhe i tek i fundit. Se ja u kam treguar atë rastin e doganës Tiranës, dy vite më parë, ku edhe polici, kërkon të kishte detyrën tek trau për të hyrë brënda në teritorin e doganës, edhe polici. Pse? Sepse edhe për të hyrë. Merte gjënej. Tani, që qytetarit humbi një vit, dy vjet, tre vjet, ko, për të pritur një institucion për të funksionuar, nuk do të ndodhë më. Pra aja është funksionimi institucionëve. Dhe funksionimi institucionëve është përgjegjësia e qeverisë. Qeveria është një institucion politik, po është një institucion ekzekutiv, po është mbi gjitha e një institucion politik. Dhe ka gjithë përgjegjësinë të kryer reforma të domosdoshme, edhe për t'i lehtësuar institucionet, edhe për të lehtësuar procedurat, po edhe për të rinovuar gjithë burimet njerëzore. Qofse fillon atje, unë jam i bindur që as kjo agjencia nuk do duhet më. Qofse fillon atje. Dhe qofse gjithë se cilin ban përgjegjësi, nga i pari deri tek i fundit. Anë qofse pastaj, në gjithë të zinxhir, ka njerëz që nuk mbajnë përgjegjësi, atëherë kemi probleme me njerëz. Nuk kemi probleme me qytetarët. Ne kemi probleme me njerëzit. Qytetarët paguajnë taksa dhe duan shërbim. Duan shërbim. Qytetarët paguajnë taksa dhe duan të marrin atë shërbim. Nuk duan të marrin mbi vendosje. Se kam parë një foto. Ka la dy branche, institucionesh, ku asnjëri nuk bën detyrën. Dhe pastaj duhet përballemi apo përplasemi me të tilla institucione që ata të vijnë lëvizje. Jo. Të mbajnë përgjegjësi në bazë të ligjit dhe të vënë lëvizje institucionin për të bërë detyrën. Përndryshe unë po ja u them, 4 vite ka agjencia që funksionon? 4. Nuk ja dolëm? Ja ku jemi? Po duam ta forcojmë? Pse? Sepse institucionet nuk funksionojnë po prapë. Dhe thash, duhet filloj këtu. Në qoftë se këtu nuk është qytetari thelbi i punës, pastaj ka marrë fund çdo gjë. Bëj çat dush. I kemi përmirësuar sistemet, i kemi bërë elektronike, si thotë zoti Shalc, po pas atyre sisteme ka njerëz po prapë. Dhe në qoftë se ata njerëz prapë nuk e kanë këtu, do të dështojnë çdo lloj sistemi. Çdo lloj sistemi kanë për të dështuar. Dhe ne do vazhdojmë, paguem, për sisteme të reja, për çfarë? Për të luftuar atë që është këtu, në kokë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Braçi.